E dini pse në këtë kurth bini dhe ju për një arsye shumë thjeshtë. Se nuk merrni përsipër të bëni një kërkim shumë thjeshtë. Shumë thjeshtë. Për të parë që në fakt shifrat botërisht tregojnë atë që është paralajmëruar në mënyrë të vazhdueshme nga ekspertët botërisht, që një nga pasojat e futjes së këtij armiku të padukshëm në trupin e njerëzit është edhe nxitja për të vrarë veten, e cila është e materializuar fatkeqësisht në shifrë. Në Itali, nga marsi në gusht janë vetvrar 71 persona dhe janë regjistruar i numër i konsiderueshëm tentativash për vetvrasje. Në Francë është rritur numri i vetvrasjeve. Vetvrasje që lidhen me Covidin dhe ka qenë edhe në përlajme në gjithë botën. Vetvrasja e mjekut famshëm të klubit të futbollit të Reimsit, kur u diagnostikua me Covid. 4 persona në Gjermani, në Arabinë Saudite, në Britaninë e Madhe, kanë kryer vetvrasje si pasojë e ankthit dhe frikës së përjetuar nga infektimi me Covid. Në Mbretërinë e Bashkuar ka pasur vetvrasje të personelit mjekësor. Një infermiere në moshë të re vrau veten në spital, në Londër, gjatë turnit saj të punës. Një 37 vjeçar në spital, në Mbretërinë e Bashkuar, tentoi vetvrasjen në ditën e 5 të përjetimit simptomeve të Covidit. 3 mjek rus janë vetvrarë duke u hedhur nga dritaret e spitalit, pasi kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe kanë përjetuar stresin emocional të frikës që paralajmërohet në mënyrë të vazhdueshme nga ekspertët e shëndetit në këtë situatë. Nga 21 shtatori deri në 20 tetor, 4 pacientë janë vetvrarë në spitalet e kryeqytetit të Ukrainës. Dy rastet e para, burrat moshës 68 dhe 42 vjeç janë hedhur nga dritarja e spitalit klinik të Kievit numër 4. Është raportuar se të dy ishin me koronavirus dhe kanë përjetuar atë stres të tejskajshëm që i ka shtyrë në këtë veprim tragjik. Në 19 tetor, një grua 60 vjeçare është hedhur nga dritarja e departamentit smundjeve infektive të spitalit Aleksandër të kryeqytetit Ukrainës, ku po trajtohej me koronavirus. Dhe ditën tjetër, në 20 tetor, në një tjetër spital të Kievit, një burr i infektuar me koronavirus ka kryer vetvrasje duke u hedhur nga dritarja. Qeveria e Shqipërisë i nxit këto vetvrasje nëpër botë? Apo këto vetvrasje nxiten nga kushtet e ashtu quajtura të këqija në spitalet e Shqipërisë, se dëgjova edhe një kolegun tuaj dje për të qarë e për të qeshur me të madhe. Njëri që vërtitet si ekspert i madh i shëndetit që thoshte, mendohet që vetvrasjet nxiten nga zhurma e aparaturave të oksigjenit që janë të vjetra. E kupton se çfarë përgjegjësie është sot që të bësh politik, që të bësh gazetari, që të japësh informacion kur bëhet fjalë për një smundje e cila lidhet edhe me komponentin e ankthit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në linjën emergjencave federale, janë regjistruar në prill, në muajin prill, mbi 1000
1%, mbi 1000% thirrje në urgjenca nga familjar të personave me çrregullime emocionale për shkak të infektimit nga COVID-19. Është vetvrar personel shëndetësor në New York me hedhje nga dritarja. Dhe në një studim, qysh në muajin maj, botërisht i njohur, botërisht i shpërndar, është parapar rritja e numrit vetvrasjeve si pasoj e COVID-19 me 32% globalisht. Në Poloni ka pasur vetvrasje të personelit mjekësor po ashtu. Edhe në Greqi, që është shumë afër, ka pasur vetvrasje në një qendër të shtrimit social për shkak të infektimit me COVID. Ju solla këtë listë, nuk është as pak e vështirë ta gjeni këtë dhe të gjeni dhe shumë të tjera, pa dashur t'ju çoj në Japoni, ku nuk besoj se mund të pretendohet që aparaturat janë të vjetra dhe bëjnë zhurmë kur japin oksigjen. Pa dashur t'ju çoj në Afrikë, pa dashur t'ju çoj në Australi, por thjesht në Europë dhe në Shtetet Bashkuara, dhe duke ju sjell këtu në vëmendje vende me një cilësi të shërbimit dhe të shkencës që vetëm gazetar si ai që fliste për aparaturat mund ta vënë në diskutim. Thoshte edhe këtë. Një arsye tjetër vetvrasje, mendohet që është nga stresi që krijohet se vdes shoku i dhomës me cilin këta miqësohen me njëri tjetrin dhe kur ja u shkur shef shokun e dhomës që ikën, ikën dhe ai nga dritari. E kuptoni ju çfarë mohbet është këtu? Në këto kushte kur duhet përgjegjshmëri, në këto kushte kur duhet menduar dy herë para se të japësh lajmin, se mirë dakord. Nuk kërkon njëri të mendohet dy herë kur flitet për të sharë dhe për të akuzuar pa lidhje. Po në këto kushte, po ja mendoni se sa njerëz janë në për shtëpia me ankthin e kësaj smundje sot, po ja mendoni se sa njerëz e kanë sot këtë smundje në trup, edhe nuk guxojnë të hapin televizorët, se fillojnë me lulin, vazhdojnë me ilirin, pështjellohet me Monikën, kornizohet me Saliun, edhe pastaj është edhe taksirati që duhen dëgjuar dhe analistët edhe reporterët e Covidit që s'din çfarë flasin. Dhe që t'jemi shumë të qartë, ne në Shqipëri nuk kemi bërë asnjë mrekulli. Ne në Shqipëri, patjetër që si të gjithë bota, kemi një sfidë madhe, por dje Presidenti i zgjedhur i Shtetit Bashkuar të Amerikës doli dhe paralajmëroi 200.000 vdekje të tjera. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po arrin në shifra që nuk i kanë arritur në asnjë luftë. Paralajmëroi 200.000 vdekje të tjera. Presidenti i zgjedhur ishte, pse nuk e ndalon Amerika zinxhirin e infeksionit me formulën e lulëzim derdimenit? Edhe me psalmet e Ilir Kushit. Pse? Bëni testime më shumë të ndaloni infeksionet? Po mirë, pse nuk e ndalon infeksionet Gjermania që ka bërë numrin më të madh testimeve dhe që ka një qeverisje në të gjitha pikpamjet ekselente? Edhe në pikpamjet të kësaj smundje, pse del kancelaria e Gjermanisë dhe thot me keqardhje po gjurmimi ka hasur në vështirësi për shkak të rritjes numrit infeksionit dhe nuk e ndjekim dot më zinxhirin e infeksionit?